Demokratët kanë kritikuar përpjekjet e presidentit Donald Trump dhe Republikanëve të Senatit për konfirmimin e gjykatës konservatore Amy Coney Barrett, si antarë të gjykatës së lartë vetëm disa javë përpara zgjedhjeve të 3 <të> Kjo ka bërë që disa aktivistë progresistë të bëjnë thirrje për zgjerimin e gjykatës së lartë duke shtuar numrin e gjykatësve liberalë, nëse kandidati demokrat Joe Biden dhe partia e tij fitojnë garën presidenciale dhe kontrollin e Kongresit. Javën e kaluar në debatin me skandatëve për nën president Mike Pence tha se shtimi numri të gjukatësve mund të minon të pavarësin e këti institucioni nga politika. Nëse do një të mbroni gjukatën ton të, në të lartë, nëse vlerësoni ndarje në pushteteve duhet të refuzoni fitorin e Joe Bidenit dhe Kamala Harrisit më të trenën torë e të rizgjith presidentin Donald Trump. Ne do të vazhdojmë të qëndrojmë parimit të ndarjes pushteteve dhe për një gjukatë prej nën të antarësh. Nërse Zoti Biden, një politikani moderuar, ka thënë se a nuk e inkurajon procesin e shtimit të në numër të antarëve të gjukatës e lartë, Zyrtarët e fushatës së tij nuk e kanë hedhur poshtë këtë ide. Kur u pyet mbi këtë çështje gjatë debatit me zotin Pence, kandidatja demokratë për nën presidente, senatorja Kamala Harris, u kundërpërgjigj duke akuzuar administratën Trump për mbushje të gjykatave më të ulta me gjykatës konservatorë. And do you know that of the 50 people I didn't even say that 50 persona që presidenti Trump e mbroi në gjykatat e apelit me mandat të përjetshëm, asnjë prej tyre nuk është afrikano-amerikan. Kjo është ajo që ata janë duke bërë. What they've been hope... për ndihmuar një president të mundshme të zotit Biden që të miratonte agjendën e tij nëse Senati do ta kontrollonin republikanët, ish presidenti Barack Obama mbështeti ndryshimin e rregullave të Senatit për të shfuqizuar taktikat bllokuese. Taktika u lejon të senatorëve të zhvillonin debate pa fund e të blokonin hedhjen e një ligji në vot. Për të mbyllur debatin dhe votuar projekt ligjin, duheshin 60 vota në Senatin për i 100 anëtarësh. Gjatë presidencës Obama, demokratët e hoqën këtë rregull për miratimin e gjykatësve federal dhe nën administratën Trump, republikanët e shfrytzuan ndryshimin për të miratuar kandidatët e tyre për gjykatën e lartë. Një tjetër shqetësim për republikanët është se një shumicë e vogël e demokratëve mund të forcojë pushtetin e tyre duke u siguruar mundësi për të shpërbërë kolegjin zgjedhor. Sistemi i të drejt për drejtë të zgjedhjes presidentit që favorizon shtetet rurale me prirje republikane. Fitorja e kolegjit zjedhori dhe a presidencë në 2016 në Donald Trumpit dhe në 2000 Josh W. Bushit, edhe pse të dy humbën votën populore. Disa progresist duan gjithashtu të rrisin përfajsimin e demokratve në Kongres, duke u dhen statusin e shtetit dy pastioneve të partis, kërë qytetit të vëndit Washingtonit, aktualisht një distrikt në në kontrolin e qeveris federale, si dhe teritorit i ishullit të Porto Rikos. Por, edhe republikanët gjithashtu e kanë bështetur dhenin e statusit të shtetit për Porto Rikon. Analisa thonë se këto përpjekje nga dy apalet për të kapërcyrë kundështimet, duke shmangur kompromisin, minojnë demokracinë. Um, this... Në ato demokraci që shkojnë drejt shpërbërjes, shek të përshkallzim të vazhdueshëm dhe risa shëndrohen në sisteme një partijake. Nga ana e Zoti Biden nuk i kam bështetur këto propozime që forcojnë qeverisjen e majorancës, ërsa po kërkon votat e të pavarurve, si dhe republikanve të paknachur, që si pas sondazheve po e mbështesin atë gjithnje më shumë.